Amin, inshallah. Ndërkohë, një pyetje tjetër është e natyrës tjetër, por do e lexojmë. Thotë, a konsiderohet shirkë luajtja në bastore, dhe këtë kanë për qëllim pasi shumë prej atyre që luajnë në bastore dhe prognozojnë se filan loja do të fitojë ose filan ekipi thotë do të triumfojë, do të shënojnë kaq gola apo gjëra të tilla. Mund konsiderohet kjo, përveç që është haram kjo lojë padyshim, a mund konsiderohet shirkë? Të luajë në bastore është haram. Është prej komorës, bigjozit të ndaluar në islam, dhe çdo gjë që fitohet aty është haram. Çdo gjë që hahet pas së pesoj është haram. Ekstremat. Dhe nuk është shirk, nga shirku ka të bëjë me diçka tjetër. Njerëzit kur prognozojnë se kush do të fiton, nuk e bëjnë në kuptimin e pretendimit se e njohin të ardhmen. Jo, po ata investojnë se po doli kështu do të fitoj. E jo se ata thonë do ndodh kështu 100%. Se po ndodhte. Po ndodhte ata, padyshim. Po ta dini se si do ndodh, do të fitonin ndrysh ata. Andaj nuk është e natyrës së shirkut, por është e natyrës së haramit. Disa njerëz thonë haram, fatkeqësisht sot njerëzit domthonë me thjeshtësinë më të madhe e te i kalojnë fjalën haram. Do me thjeshtësinë më të madhe i qënë të shtënë shtëpinë e ti, fëmijët e ti haram, e shtënë gjipën e ti haramin, e kështë të mërat. Unë e kësha me thonë këtë diqka. Punë e haramit. Në qovë se tëtë një kryetar, një mret, tëtë një mret, i keni të gjithat e mirat, nuk do të i keni për korgjë. Mirë po, është endaluar të bëni këtë edhe këtë edhe këtë. E kuptohë? Mreti po, kuretari. Dhe po e bënit këtë, po shkelet këtë vitë kuqe, qëfa do të ndodhë? Atëherë, sërët këndo një kërkes, pe i shtetit nuk do të përvot. Do të privosh vetën të nga benefitit e përfituar nga shtetit. E shtetit shpesheri e benefitit, poplit. A do të prekë në ndokush këtu? Për shembull, po prekën këtë pikë, s'ka pasaport, s'ka lëshëm, s'ka ndihma sociale, benefitin ndryme që ja, s'ka për ty, s'ka. Të gjitha përfitimin nga shteti do t'i humbësh. Po dhe me qilë dyqan, nuk t'jepim leje. Po dhe shte me marë lejen për automitin, s'ka leje. Do të përvojsh nga të gjitha të drejtët e qëtarit. Pse? Pse ke shkirë ati ku nuk duhet. A do të shkeli njërë në njëherë? Yes. Kur? Edhe pse ato që e kanë humër është e përkashme. E kanë humër nga një kryetari që li ka mëzim me vdekaj, apo? Pas i vjeni tjetër dhe i falë të gjithë. Dhe përfitoj. Me gjithë këtë mundësi, njerëzit përse i nuk do të shkelin. Po në qëfë se Allahu ju thot njerëzve, mos prekni haram, mos hani haram, mos bastori, mos bëni haram, se po e prekët haramin, mbyllë dera e komunikimit të juaj me mu, s'ka dhënje mu, nuk ka përgjigje lutjesh mu, nuk ka mëshirë mu. Atëherë, qëfar të me bunirë? Kjo është e të mërshme, të humbësh për krasin më të madhë Allahu në manuar për një bastore? Kush e bën këtë punë? Vallahi vetë ai që është ignorant, që nuk e din këtë punë. A din që kur lunë bastore, lunë bastore, ti ke po haram. Ke po haram. Dhe nesër me në smurë fëmija, o Allah shëraje, mbyllë të është. Është mbyllë, e ke humë privilegjin e kërkimit e duas. Ose ti blesh medikamente me para. Me para haram. Atëherë qëfar thotë pejgamberi sa sallëm? Thotë një njeri ka dalë në udhëtim. Dhe nuk është i rastëshëm ky përshkrim i këtij njeriu. Ka dalë në udhëtim, do të thotë filmit ka në udhëtim, do të thotë duaja e udhëtarit pranohet shumë më shpejt se duaja e vendasit. Me këtu cilësi që i ka përmend këtë ditë pejgamberi, ka dashur të tregon se ky njeri ka plotësuar të gjitha kushtet për të plotësuar lutja. Ka qenë udhëtar i plotësuar, do sa më i shkretë është njeri Allahu xhallahu ala më shumë ndihmon. I lodhur, i uritur. Don i ngrat, i nevojshëm s'ka i shmërish për Zotin e tij. I ngri duar nga qielli. Ja Rabbi, o Zot jam nimam. O Allah jam, jep më hongër. Kam e të keq. Thot pejgamberi sa, o me lbesuhu haram, tesha që i ka veshë i ka haram. O me shrebuhu haram, ujn që ka pi, langën që ka pi haram. O me të amuhu haram, ushimin që i ka ngërën haram. Enna just të gjabu lehu. Prej kam ju arë përgjigja, po ka të fut të e përgjigja. Prej këto deri në fund, ti blok. Vjen përgjigje, vim shira, s'ka ka të futët. E ke mbyllur vetën tënde, me haram,
dhe ke penguar me duart e tua që depërton deri tek ti për dije lutjes ende. Andaj thot njerëz, e lutë Allahun, po Allah që sa pëllës, Allahu Gjellu Ala ka premtuar se do të përgjigjet. Po u vënua përgjigja, shika në atë qëfar ti ke bërë, lunë bastore, je merë madhën e këti, mashtro këtë, këna mbu shpijat me kamata, me kredit e ndryshme, apo kemi mush këtë, kemi bërë këtë, pasaj themi, kush ndihme a Zotit? Pasaj themi, pse të në të këqia? Ka u bërë e qeti? Së qëtet? Mos u qëdit nga se ne kemi refuzuar të mirën e Allahot, azgjel, me duar tona, duke pranuar atë që është e ndaluar. Pra këtë asyje, kur të fërmenat fjole haram, unë kam dëshirë nga të gjithë, ta marim pak më serios këtë punë. Madje, ta marim si kërsnimin më serios në njerë në jetën tonë. Nga se, vëllahi, nuk është kushë me të kërsnu, kush do komë këtë botë, në krasim me kërsnimin e Allahot, gjele, gjele, luar. Aj po të kërsnaj, nuk këndin me cus mo, nuk ke përkras mo, kjo është me e keqe. Prandaj lutja mbasore është haram i madh, që minimumi thash që mund me ndodhë, është lutjet e tua dhe të Allahot nuk pranohen, pa u penduar së njërështë e ka Allahot gjellera. Pa hjek dorë për i kësaj punet në dytë, e mëstasin pasaj për dënimet e tjera që vinë këtë dunja, e mëstasin pasaj për dënimet e shumëta që vinë në botën tjetër, Allahot në rrujt për tjene. Amin, inshallah. Allah ju shpër.